Shikues të Kanal 7 ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ. Në një pejzazh të rrësisht të shkumbuar nga zjarret e Sim Zeneli, një fshat i vogël rreth 5 kilometra larg nga Gjokastra, duket se ka pasur dëmtimet më të mëdha. Banorët thonë se investimi dhe mundi disa vjeçari janë shkatëruar në pak minuta, ndërsa ata janë gjetur të papërgatitur nga situata që u krijua nga flakët e zjarrit. Vatra zjarresh vazhdojnë të jenë aktive në Gjirokastër, ndërkohë që dëmtimet në tre zonat rurale janë të mëdha. Banorët thonë se zjarri i së martës i gjeti të papërgatitur dhe shumë prej tyre u shpëtuan falshvendosje së shpejt nga forcat e policisë dhe ushtrisë. Një person humbi jetën dhe disa të tjerë, përfshirë defektiv të forcave të ushtrisë, morën ndihmë në spitalin e Gjirokastrës. Në një pejzazh të rrësisht të shkrumbuar nga zjarret, Asim Zeneli, një fshat i vogël rreth 5 kilometra larg nga Gjirokastra, duket se ka pësuar dëmtimet më të mëdha. Banorët u gjetën të papërgatitur, teksa gjuhët e flakëve në pak minuta, favorizuar dhe nga drejtimi i erës, ju afrua shtëpive duke rrezikuar jetët e shumë banorëve. Zjarri ka shkrumbuar të paktën 800 hektar kullot. Vojsava Shena thot se vetë asaj u doq një sipërfaqe ullinsh, ku i biri kishte investuar për 12 vitëresht, ndërsa është mjaft e prekur nga humbja jetës së bashkëfshatarit të saj, 64 vjeçarit Andrea Haxhiaj. Moj që policat e më shpon brënda, u do 120 një vitë të djali, djalin e ka më greqi me zi, 12 vjetë u li. Me gjitha të vreshtin në shtëpi, u do një vreshtat të tjerë. Po hajde, tham do bënen prap, pa problem. Kur morën vesh për këtë qiftin të mrekullueshëm, na ka helmuar në zëmë dhe nuk rrim dot në këmbë o djalë. Ndërsa në fshat duket se pak nga pak po rikthehet jeta, banorët nuk do t'i harojnë pamje dramatike të zjarreve. Pak kilometër larg Asim Zenelit, shtëpitë e fshatit Krin me zjelbërimit u rrezikuan nga flakët e zjarrit. Zaharaq Londi thotë se i humbin ndjenjat i asfiksuan nga tymi dhe shpëtoi falëndërhyrjes së emergjencave. Ai shton se vreshtat e rrushit janë dashuria e tij e jetës, u shkrumbuan totalisht. Të mos ishte policia dhe zjarfiksja, edhe unë do kisha dekur edhe shpia dhe ishte dekur. Qa, e para shpia imi. Unë falë policisë dhe zjarfiksjës, jam gjallë. Se isha shtrejnë në shesë se o blokova në aty, se kam dhe anës rrugës, edhe më shbën gara di mafë. Po të vesh me kamerë të shosh rrushin tani në këtë periudë, unë nuk vete se jam në qikë me tensione dhe kam asë e pësoj gjë. E nuk vetë ta shofare, vajta e panë gjipër të largu, qava dhe ika. Fshatrat e vogla të prekur andjeshëm nga emigrimi kanë pak banor, kryesisht të moshuar dhe falë ndërhyrje së evakuimit nuk pati humbje jete përveç një rasti, por mes tyre pati edhe banor që nuk pranuan të lishonin shtëpit duke rezikuar jetën. Ndërsa pasojt e zjarave bën edhe më të mëdha vit pas viti, vëmëndja e publiku të shpesh ndërshkimin e zjarëbënse, ku pothuaj se mungojmë plotësisht. Policia Gjirokastrës po zhvillon hetime për shkaqjet e rënjes së tyre. Burimi thanë se po hetohet mbi bazë dëshmive që kanë dhënë vetë banorët në tre zonat ku u shfaqin pothuajse në të njëjtën kohë pas ditën e së martës tre vatra të fuqishme të zjarreve, e konkretisht në Asim Zeneli, Krin dhe Arshilengo. Mësohet se mbi 8 persona janë pjetur dhe janë barinj, që marrin me qira kullotat nga njësitë administrative apo banorë të zonës, ndërsa deri tani nuk janë kryer arrestime. Nga raset e hetuara dhe më parë, barinjt janë ndër personat më të dyshuar për zjarrvënien e kullotave me qëllim rigjenerimin e tyre. Në vëmendjet e publikut nga situata të tilla të emergjencave nga zjarret, mbetet gjithashtu kapaciteti i vogël me mjete dhe pajisje, sidomos i reparteve zjarrfikse që varen nga pushteti vendor. Shumica e mjeteve të ndërhyrjes për fikjen e zjarreve janë të vjetra dhe jashtë standardeve për të vepruar në terrene të vështira, ndërsa efektivat jo pak herë përballen shpesh me mungesën e pajisjeve mbrojtëse nga zjarri. Policia vendore e Gjirokastrës ka proceduar penalisht tre shtetas të cilët dyshohet se janë autor të vendosjes së zjarreve në fshatin mashkullor Llovin e Qestorat, ndërsa 30.000 euro janë sekuestruar nga policia kufitare Kakavijës, ku dhe është prangosur një shtetas francez. Strukturat hetimore të drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër të angazhuara maksimalisht për identifikimin dhe vënien para përgjegjësisë ligjore të autorëve të zjarrvënie në qarkun Gjirokastër kanë proceduar penalisht tre shtetas për veprën penale shkatrimi pronës me zjarr. Në vijim të punës hetimore për zbulimin dhe vënien përpara përgjegjësisë ligjore të autorëve të zjarrvënieve të ndryshme me ose nga pakujdesia, specialistët e hetimit të krimit në komisariatin e policisë Gjirokastër referuan materialet në prokurori për veprën penale shkatrimi pronës me zjarr
për shtetasin me inicialet për që 57 vjeç banues në fshatin mashkullor, pasi dyshohet se ky shtetas është autor i zjarrit në këtë zonë, ku si pasoj është djegur një sipërfaqe toke e konsiderueshme me bimësi të ndryshme. Shërbimet e posës së policisë Dropull referuan materialet në prokurori për veprën penale shkatrimi pronës me zjarr për shtetasin me inicialet BB 67 vjeç banues në fshatin Lovin, pasi dyshohet se ai ishte autori i zjarrit në këtë fshat, ku si pasoj është djegur një sipërfaqe toke. Janë referuar materialet në prokurori për shtetasin 65 vjeçar me inicialet MB banues në fshatin Qesorat, pasi dyshohet se ky shtetas është autori i zjarrit në këtë fshat, ku si pasoj është djegur një sipërfaqe e konsiderueshme me bimësi të ndryshme. Materialet u referuan në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër për veprime të mëtejshme. Drejtoria vendore e policisë Gjirokastër apelon për të gjithë banorët që në asnjë rast mos shkaktojnë zjarrvënie pasi do të përballen me ligjin. Policia afton qytetarët që të denoncojnë në numrin 112 dhe komisariatin digital për çdo rast të zjarrvënies apo të paligjshmërisë në të rësi, duke ju garantuar anonimatin dhe reagim të shpejtë të paanshëm nga strukturat policore. Shërbimet e policisë kufitare në KKV si rezultati i shtimit të kontrolleve me qëllim parandalimin dhe goditjen e paligjshmërisë, bazuar në analizën e riskut në dalje të Republikës së Shqipërisë, kanë kaluar në kontroll më të detajuar automjetin tip Mercedes me drejtues shtetasin francez me inicialet RM 62 vjeç, banues në Lyon të Francës. Gjatë kontrollit të ushtruar në automjet, shërbimet e policisë kufitare dhe shërbimet e Frontex në bashkëpunim me shërbimet doganore gjetën në bagazhin e mjetit në një zarf rreth 30.000 euro, të cilat ky shtetas nuk i kishte deklaruar. Shuma e parave u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Në përfundim të veprimeve të para të kryer nga specialistët e seksionit për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar pranë drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër, ky shtetas u procedua penalisht për veprat penale, mosdeklarimi të hollave dhe sendeve me vlerë në kufi dhe pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Fluks automjetësh në Kakavi në të dy anët e kufirit, pala shqiptare po punon aktualisht me 3 sportele, ndërsa pala greke me 2. Në pikën kufitare të Kakavijës, gjatë 24 orëve të fundit, ka patur një fluks të shtuar të qytetarve që kalojnë nga të dy anët e kufirit. Mësohet se gjatë orëve të fundit u shënuar një numër prej 6.640 shtetas në hyrjedalje, nga të cilët 4.357 në hyrje dhe 2.291 në dalje. Nga e doganës shqiptare punohet me 3 sportele, ndërsa nga jo greke me 2. Ekspertët e turizmit janë shprehur se Gjirokastra ende e ka të domosdoshme përmirësimin e shërbimit për të patur një mbarvajtje sa më të mirë të këtij sektori. Gjirokastra duket se ka lënë pas periudhën e zymë të krijuar nga pandemia, ku sezoni i kaluar turistik pezulloi këtë aktivitet në mjaft shtete, si pasojë situatës së krijuar nga COVID-19. Brunil Daliqa, eksperte e turizmit, thot se tashmë qyteti i Gurt i shkthyer normalitetit sa i takon këtij sektori mjaft të rëndësishëm që ndikon drejt për së drejti në ekonominë e mjaft familjeve gjirokastrite. Përsëri, domethënë ajo çfarë shihet në pjesën e Gjirokastër, të paktën në këndvështrimin tim është një rritje e fluksit turistik, në krahasim me vitin e kaluar por njëkohësisht edhe rritje e ofertës turistike. Që do të thotë rritje kapaciteteve të shtretërve, pjesa më tepër e mundësive për të akomoduar, por njëkohësisht edhe e ture të ndryshme të cilat kanë marrë në pjesën brenda qytetit, por njëkohësisht në rrethinat. E kam parë Gjirokastrën të themi të paktën prej vitit 2010, kur unë ndjekë rregullisht pjesën e Gjirokastrës dhe normalisht që ka ndryshime goxha të evidente. Ajo që është pozitive është që është dhe një rikthim në këtë traditë, është marrë më tepër pjesa e investimit në ato çfarë ka qenë të traditës dhe të cilat po sillen në versione për turistë, duke filluar që nga pjesën e gadget apo elementeve të tjera të tureve, përfshirë gjithnjë më e madhe e grupeve ose e rrethinave të qytetit, e zonave turistike, ngritja e agriturizmeve, sepse Gjirokastra tashmë është një destinacion ku i përmban të gjitha këto, dhe kjo ka sjellë larmishmërinë dhe të ofertës, por njëkohësisht edhe të aktivitete ndryshme. Por pavarësisht këtij fakti, Liçaj thot se përmirësimi i shërbimeve dhe kushteve që ofrohen sërish ka vend për të diskutuar. Diskutohet që fluksi turistik do të jetë më i madh, njëkohësisht
kërkon akoma përpjekje për menaxhimin e destinacionit, kërkon akoma përpjekje për pjesën e rritjes së cilësisë së shërbimit turistik. Duhet akoma më tepër të rinë të fillojnë të ingranojnë më tepër në pjesën e shërbimit të turizmit dhe njëkohësisht rritjen e cilësisë. Por kjo nuk mund të realizohet vetëm nga biznesi, kërkon akoma ndërhyrje dhe nga strukturat e tjera shtetërore apo dhe donatorët, dhe kështu që kërkon goxha punë dhe goxha një impenjim që besoj Gjirokastra do të arrijë në të ardhmen. Në këtë sezon turistik, vizitorët që kanë dominuar të paktën deri në fund të muajit korik janë ata që vijnë nga shteti i Polonisë. Ministra e Shëndetësisë Olgerta Manastirliu nga Saranda ka shprehur vëmendjen e qeverisë shqiptare për fuqizimin e shërbimeve të spitaleve në zonat bregdetare me investime në infrastrukturë, pajisje mjekësore moderne për zhvillimin e turizmit, ndërsa ka shtuar se brenda muajit shtator përfundon rikonstruksioni i repartit të pediatrisë dhe AI laboratorit. Ministrja e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Olgerta Manastirliu ka inspektuar investimet në spitalin e Sarandës. Duke u ndalur tek shërbimi i pediatrisë, Manastirliu tha se investimet për fëmijët janë në vëmendje të qeverisë shqiptare me qëllim përmirësimin e shërbimeve në kujdesin parësor, maternitete apo pediatrike. Ndër të tjera, ajo shtoi se një tjetër investim në këtë spital është edhe laboratori modern që do të transformojë këtë shërbim. Mirë, unë jam shumë e kënaqur që jam sërish në spitalin e Sarandës, tashmë për të parë nga afër se si po shkojnë investimet në këtë spital. Investimi që është bërë dhe po përfundon dhe në shtator gjithashtu vjet në funksion, pra pavioni i pediatrisë së re në spitalin e Sarandës, më mbush me gëzim fakt sepse përkon në linjën e gjithë investimeve që ne jemi duke bërë për të përmirësuar shërbimet për fëmijët. Fëmijët janë të parët në programin e qeverisë shqiptare. Programi i nënës dhe fëmijës, qoftë përsa i përket forcimit shërbimeve në qendrat e kujdesit personor, qoftë përsa i përket gjithë rrjetit të shërbimeve në maternitete, materniteteve të reja që ne kemi ndërtuar, pjesë e cilit është edhe materniteti Sarandës, i cili është me kushtet më të mira bashkohore, tashmë i shtohen dhe të gjithë spitalet pediatrike që ne kemi ndërtuar dhe po ndërtojmë. Jam e kënaqur që gjithashtu spitali Sarandës do të vijojë të shtohen edhe shërbime të reja. Ashtu si kurse në spitalet universitare dhe rajonale janë vendosur në funksion në falë partneritetit publik-privat laboratorët të cilët tash më ofrojnë një gamë shërbimesh shumë të gjërë, një gamë analize është të gjërë, pra nga rreth 164 analize që ofrojnë në të spitali edhe spitali i Sarandës është pjesë e rrjetit të laboratorëve që përfshihen në këtë investim. Dhe prej muajit shtator do të kemi një laborator pra të ri në këtë spital, të pajisur me aparatura bashkohore. Ministrja ka shprehur vëmendjen e qeverisë për fuqizimin e shërbimeve të spitaleve pranë zonave bregdetare me investime në infrastrukturë. Në spitalin e Sarandës është investuar për maternitetin e ri, shërbimin e kirurgjisë dhe brenda muajit shtator përfundon pediatria dhe laboratori i ri modern. I gjithë muaj gusht do të jetë muaj i vaksinimit të hapur për personat mbi 18 vjeç. Me zyrtarizimin e ardhjes së variantit Delta në Shqipëri, thirrjet janë shtuar për qytetarët që do marrin vaksinën kundër COVID-19. Në tërësi në Shqipëri janë imunizuar 1.168.308 persona, por si po ecën ky proces në Gjirokastër, ndjekim materialin në vijim. Ndodhemi në një prej pikave të vaksinimit në qytetin e Gjirokastrës, ku edhe gjatë muajit të gusht do të vijojnë të jenë ditët e hapura ku çdo i rinj mbi moshën 18 vjeç mund të vaksinohet. Por gjatë javës së parë të këtij muaji janë kryer rreth 20 vaksina të para çdo ditë dhe në total pra dozat të dyta janë kryer rreth 200 vaksina. Edhe pse Ministria e Shëndetësisë bën apel që çdo moshë të vaksinohet, ende numri vijon të jetë i ulët. Pavarësisht thirrjes së vazhdueshme të autoriteteve shëndetësore për vaksinimin e qytetarëve kundër COVID-19, ky proces po ecën sërish me ritme të ngadalta, të paktën sa i takon moshës plus 18 vjeç. Javë pare këtij muaji që konsiderohet edhe muaj i hapur pranë qendrës më të madhe, ku kryhet ky shërbim në Gjirokastër, mësohet se mesatarisht janë kryer rreth 20 vaksina në ditë. Shifër kjo pothuajse e barabartë me ato që merren nga qytetarët edhe pranë qendrave shëndetësore të tjera në qytet. Gjatë ditëve të fundit në vendin tonë është vënë në re një rritje ndjeshme rasteve të personave të prekur me COVID-19, ku është shënuar edhe humbje jete. Sa i takon Gjirokastrës, në total janë kryer mbi 27.000 vaksina, ose rreth 60% e këtij komuniteti. Persona që ngelen ende skeptik në marrjen e këtij shërbimi
janë të rinjtë, ndërsa ata që e kanë kryer vaksinën sa i takon kësaj kategorie, janë ata të rinjtë që do të vazhdojnë studimet e larta jashtë Shqipërisë, ku pasaporta jeshile është më së domosdoshme. I gjithë muaj gusht do të jetë muaj i vaksinimit të hapur për personat mbi 18 vjeç. Me zyrtarizimin e ardhjes së variantit Delta në Shqipëri, thirrjet janë shtuar për qytetarët që të marrin vaksinën kundër COVID-19. Në të rësin në Shqipëri janë imunizuar 1.168.308 persona, prej tyre më shumë se gjysmë milioni e kanë përfunduar tashmë procesin. Ishte ky edicioni informativ për ditën e sotme, ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët, bashkë miru pafshim.